Ju përshëndes, dhe urojmë mirëse ardhi në paralelin e të hënës, ku takohemi si çdo javë pak pas orës 16:30 minuta, pa haruar që mund ta ndiqni edhe në programet e pasdites, nga e martë deri të premten, pak pas orës 18:30 minuta. Nuk e kemi fshehur asnjëherë që ky është paraleli I preferuar, sepse duke I parë personazhet në një dimension tjetër në kujtimet e tyre, në dëshirën për të përjetuar përsëri të paktën emocionalisht dhe psikologjikisht, është kënaqësi e madhe. Zonja mban titullin profesor në Universitetin e Arteve, është pianiste, Ç'mund të themun më shumë se sa të përmend emrin e saj, Zonja Nora Cashku, ju përshëndes dhe ju falenderoj që jeni këtu me ne. Pak përpara se të futesh në transmetim, por kujdesjen tonë të vazhdueshme ndaj figurës tuaj e quajte dhe thatë pohon se nuk jam aq plak. Ndërkohë, si lidhni ju plakin ose moshimin? E lidhni me kohën që kalon? Eksaktësisht kur kujtoj vitet se sa kam, më duken shumë, po kështu përditshmërisht nuk ndjej asnjë lloj kështu. Vetëm kur e kujtoj moshën, vitet, ajo më bën ta ndjej në një farë mënyrë jo plak, por të kuptoj që jam në një moshë tjetër, disi. I keni bërë ju gjithmonë gjërat që keni dashur? Është konsideruar që në këtë vend të paktën para viteve 90 artistët kanë qenë në klase privilegjuar e shoqërisë. Nuk mund të them që kemi qenë të privilegjuar në asnjë mënyrë, mund të them këtë gjë që shteti ishte I fokusuar tek arti për vetë arsyet e veta, për propagandë, kupton, por në të njëjtën kohë sistemi I vlerave funksiononte mirë. Kështu që në këtë sens nuk I është ngrënë haku atij që sigurisht I plotësonte disa kritere, sepse ka pas edhe krime që janë bërë ndaj artistëve, pa diskutim. Por që profesionalisht, sidomos në fushën e muzikës, flas për periudhën kur unë mund ta quaj veten, si më thënë, që kam lënë gjurmët e mia në periudhën e atij sistemi, mendoj që kështu, që kishte një hierarki vlerash. Keni kaluar pafundësisht breza studentësh, të cilët kanë një identitet artistik të tyrin tashmë, edhe jam shumë kurioze të di Çfarë ndjeni për sukseset e tyre? Studentët e mirë thuhet që mbajnë mend gjithmonë. Unë mund të them këtë gjë, përveç specifikën që ka profesioni jon, duhet të them që është një profesion shumë i çmueshëm, përveç faktin se dhe krejtësisht I veçantë, përveç faktin se neve punojmë individualisht me studentin. Do të thënë, në një farë mënyrë duke ndenjur një orë gjysmë me një njerëz çdo javë, detyrimisht dhe duke punuar vepra të ndryshme, stile të ndryshme, epoka të ndryshme, brendira të ndryshme veprash, detyrimisht është një punë e cila bëhet duke sonduar në botën e brendshme të studentit, në karakterin e tij, në hallet e tij, problemet e tij, gëzimet e tij, kështu që bëhet shumë I afërt. Kur kjo mbushet edhe me plotësohet edhe me aftësinë e studentit edhe me raportet profesionale që lidhen mes studentit dhe pedagogut, ajo atëherë është më shumë. Dhe kur studenti është edhe I suksesshëm, atëherë është një sukses I përbashkët. Si është e mundur që juve jeni zyshnora edhe për ata që nuk kanë qenë studentët tuaj? Unë s'kam studiuar asnjë orë muzikë, po edhe për mua juve jeni zyshnora. Po, ja pra kjo është që ato vitet e punës dhe ajo moshat në një farë mënyre, sigurisht kur e koncepton edhe në një formë paksa mistike artin e pedagogjisë, si një mision, hapet një emër I cili në një farë mënyrë edhe të ndjek. Shohim bashkë imazhin e parë, juve keni kaluar në të tre fazat, ju keni qenë në Institutin e Lartë të Arteve, ju keni qenë në Akademinë e Arteve dhe jeni sot në Universitetin e Arteve. E kujtoni ditën e parë të punës këtu? E kujtoj një ditën e parë kur kam ardhur studente, si studente këtu. Atëherë në fakt ishte konservator dhe pastaj u kthye, fillimisht ka qenë konservatori, pastaj u bë Instituti I Lartë I Arteve. E kujtoj, mund të them që nuk më ka ndodhur ajo që ju ndodh sot studentëve kur vinë. Ishte një vend I shenjtë, sepse aty më përpara kishte qenë dhe teatri operas, dhe njerëzit shkonin shifnin, dhe ne, ashtu si fëmijët vegjël, shkonim shifnim edhe opera aty, koncerte të ndryshme, kështu që ishte një trup pedagogjike shumë solide dhe shumë autoritare në kuptimin e vlerave artistike dhe humane që ata
dispononin dhe në të njëjtën kohë ishte një rregull I jashtëzakonshëm. Kështu që unë e kujtoj me shumë nostalgji dhe si një e ndjeva veten shumë të çmuar me shumë fat që I shkela ato shkallë. Pastaj në punë? Pastaj është I 37 vit që jam pedagoge në Akademinë e Arteve. Kanë qenë vite të bukura. Kanë qenë vite të bukura. Sigurisht të mbushura me sakrificë, të bukura në sensin që arrinim të vilnim dhe të merrnim kënaqësinë e punës së studentëve, të cilët bënin shumë sakrificë, sepse sigurisht nuk ishte kjo kohë, instrumenta nuk kishte dhe Instituti I Lartë I Arteve ishte I hapur 24 orë në 24 orë, aty studioj non-stop, dhe madje edhe në klasat tona të pianos që kemi pasur nga dy piano, studentët mbas ditë njërën nga pianot e nxirrnin në korridor dhe ndonë se korridori ishte I gjatë dhe I pambyllur, si me thënë, studionin 4 studentë dhe jashtë. Në, kështu që ato për mua që I kam prekur të dy sistemet, ajo periudhë ka qenë një periudhë që unë e vlerësoj. 37 vite punë janë shumë dhe në përgjithësi si çdo punë shndrohen gjërat në rutinë. Por ju folët pak përpara edhe për specifikën që ka puna jo. Ju nuk keni një auditor me 30 veta që t'ju mërzisin, t'ju shqetësojnë, t'ju stresojnë dhe kam përshtypjen që çdo herë keni patur një gjë të re për të mësuar, për të çuar në shtëpi. Absolutisht, sepse është kjo që dhe ju that, unë punoj individualisht, ne punojmë individualisht me studentët dhe gjithë secili është I ndryshëm nga tjetri. Unë mendoj që kam një thesar brenda vetes time me kujtimet dhe me historitë e studentëve, të cilat janë herë shumë të bukura, por herë edhe të dhimbshme, gjëra të tyre personale ku unë vetë e kam ndjerë veten personazh për të ndihmuar studentët. Shkojmë me imazhin tjetër. Piano është instrumenti I cili prej, ku di unë, 56 vjetë, 57 vjetë, është imi. Së më të kuptosh do të kur, vetë e pak të. Piano dhe çdo instrument tjetër nuk është, ka një shprehje në Shqipëri që thuhet, nuk është me të dhën. Sa do që mund të përpiqesh, sigurisht. Të mësosh, po ka një të dhën, ka një sinjal. Sigurisht. Është e vërtet, ajo që është, ajo magjia është, e ka emrin talent. Jo kushdo mund ta ketë. Startojnë shumë për të bërë artist dhe shumë mirë që startojnë, por jo çdo kush e gjen veten të lidhur mishërisht me instrumentin, sa që tjetë mënyra e shprehjes së botës të shpirtërore, e manifestimit të kulturës, të edukatës përmes tingujve. Ju keni një fat shumë të madhë, juve keni punën dhe pasionin në një. Ka njerëz që bëjnë një punë për të jetuar dhe kanë një pasion të largët prej punës që bëjnë, ka të tjerë që janë me më shumë fat, ku të dyja ju lidhen në një. Po, është e vërtet, vetëm se ka diferencë mes të qenurit pianist, të qenurit solist I skenës dhe pedagog dhe të merresh me pedagogji. Të merresh sigurisht janë shumë të lidhura njëra me tjetrën, nuk mund të jesh pedagog I mirë ose pedagog I zoti nëse ti nuk njeh skenën. Kjo nuk mund të ndodhi. Për shumë arsye, sepse së pari njëherë ti duhet ti e përgatit studentin që të dalë në skenë. Dhe ti po nuk kuptove se çfarë ndodh me atë njerëz kur del në skenë, se çfarë truri se si funksionon ndryshe. Gjithë behaviorizmi, gjithë sjellshmëria është e ndryshme. Nuk mundet t'i ja transmetosh studentit ose nuk mund ta kuptosh studentin se çfarë përjeton ai, çfarë ka ai që ty nuk ta nxjerr punën në fund fundit. Si duhet. Kështu që janë dy gjëra, sa janë të ndara, janë edhe të bashkë, të lidhura me njëra tjetrën. Sigurisht, pedagogjia brenda ka dhe sakrifikimin, sepse në fund fundit do të mbushësh një gjë vazhdimisht ashtu me pikatore çdo ditë derisa të ngresh të formosh një artist. Po në shtëpi, luani në piano? Nuk mund të riva luajtë në piano, kjo është një pyetje që se di. Për veten tuaj, kur jeni vetëm, kur vjen dikush, keni shoqëri të zjeruar, kështu që
është mjeti me cilën unë shprehem pak asnjë lloj. Atje jam unë. Pas një lloj ndroje. Pas një lloj ndroje. Eci me imazhin tjetër për zonën Nora Cashku. Pas pianos. Në fakt, unë lexova në një intervistë tuaj për një vit të vështirë, ishte viti 1990. Në fakt, jo vetëm për Shqipërinë, por përgjithësisht për gjitha vendet e bllokut të Ish-Lindjes, problemet e ndryshimit të sistemit, rënja e murit të Berlinit pak muaj më parë në nëntorin e vitit 89, dhe ju shkoni atje për një koncert. Nuk ka qenë aq e mundur mundësia për të njohur me botën, po themi, dhe hapja me të vinte në një moment shumë të vështirë. Është vërtet ka qenë një gjë e jashtëzakonshme, ishte një aktivitet i cili zhvilloi në Essen dhe në Bochum të Gjermanisë, e organizuar, domethënë marrveshje mes lidhjes shkrimtarëve, ishte delegacioni kryesoi nga i madhi Fejmë Ibrahimi, i cili ishte sekretari lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve për muzikën, dhe isha unë, ishte profesor Ibrahimadhi, i ndjeri dhe Ibrahimadhi dhe Renato Ripo. Ishte një seri koncertesh me muzikë shqiptare për herë të parë, mbas kaq vitesh izolim. Si më thënë, ka pas ndodhur në fillimet e viteve 60 derisa u prishën marrëdhënien me rusët, pastaj këto ishin shumë të ralla. Shqipëria përfaqësohej kryesisht me muzikën popullore, me ansamblin e këngëve popullore dhe shumë dënjësisht sigurisht, por me muzikë klasike ishin kështu. Kështu që ishte një koncert me shumë përgjegjësi, sigurisht me shumë emocion. Ka qenë i suksesshëm. Sigurisht jemi përballur me shumë kuriozitete nga ana e gjermanëve, vinim në një farë mënyrë edhe për historinë tonë, edhe për por të kënaqur me, domethënë, kemi marrë edhe satisfaksionin e vlerësimeve që na është bërë nga specialistët gjermanë për muzikën. Në fakt tjetër edhe në emocionin e përjetimit të këtyre kujtimeve. Po, e kam, edhe çfarë ishte bukur pastaj, sigurisht ishte kjo e murit Berlinit që sa kishte rënë dhe neve na çuan të vizitonim aty dhe e kemi kapërcyer edhe në atë murin pa u shëmbur tërësisht akoma. Ecim bashkë me imazhin e radhës. Pianodromi është një mënyrë që unë kam përmbledhur, po themi, aktivitete artistike, në pamundësi për t'i vendosur dhe për t'i ilustruar të gjithë, aty ku nuk je më vetëm, aty ku ka të tjerë, aty ku shkëmbehen përvoja, aty ku njihen stile, dhe kam përshtypjen që më shumë se sa si artist e përjeton një aktivitetin edhe nga pikpamja sociale, njerëzore, humane. Sigurisht. Unë përkrah çdo lloj aktiviteti që bëhet dhe jo e përkrah duke thënë sa mirë që bëhet, po jam përpjekur jo vetëm te pianodrom që marrin pjesë studentë mi, ka marr pjesë edhe unë, por edhe në aktivitete, në festivale të ndryshme që bëhen, qoftë festivali Ksamilit, i cili është tashmë vjet i 17-i edicion, ose festivali Pjetër Gaci në Shkodër, ose festivale të tjera, konkurse të tjera që bëhen, dhe pjesëmarrja në jurira ndërkombëtare sigurisht që është së pari është një eksperiencë, është një përvojë, është një tokëzim, është një përballje e cila të tregon se ku je realisht. Dhe së dyti pasaj është ajo tjetra që duke vlerësuar shumë faktin që bëhen në qytete të ndryshme aktivitetet, mua më pëlqen fakti që jeta kulturore dhe artistike të regjenerohet gjithandaj, qoftë edhe për pak kohë. Ecim. Pas pianodromit. Janë ca ushqime, po. Se ne mendojmë që ju artistët dini vetëm të bini piano, se edhe nuk bëni asgjë tjetër. Unë jam me origjinë përmetare. Edhe po familja ime ka jetuar në Korçë. Unë vetëm jam lindur në Korçë, pra se jemi ardhur në Tiranë dhe trashëgoj nga edukata familjare, nga kultura e jetesës familjes time, gatimin. Më pëlqen shumë të gatuaj, më pëlqen të shtroj tavolina të bukra dhe ata që e kanë shijuar
guzinën time e kanë përmendur. Pra, nuk është, po themi, një nevojë biologjike, fiziologjike që njeriu duhet të ushqehet dhe duhet ta bëjë me se s'bën. Ju nuk zgjoni mëngjes me idenë po sot ç'do bëj për drek. Jo, jo, unë edhe kur jam vetëm unë gatuaj, unë nuk mundet. Nuk mund ta kaloj shpejt e shpejt. Jo, nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur ndonjëherë, nuk ndodh. E përgjithsisht unë familjen e kam shumë të çmuar. Do flasim pak më vonë për familjen. E kam të çmuar, por them që një tavolinë e mirë e mban familjen gjithmonë të mbledhur, të ngrohtë edhe me dashuri. Edhe ata që gatuajnë mirë thonë që edhe e shijojnë ushqimin. E shijoj, po. E shijon ushqimin. Shkojmë. Këtu kemi një pasion të përbashkët. Shpeshherë është hera e dytë në fakt që një personazh më flet për bijuteri dhe në të dy herët them androhemi, atë flasën më shumë për bijuteri. Hajde, e bëjmë më shumë fort. Jo, jo, po dukeni që i keni më fort qef se unë edhe nga mënyra e përdorimit të tyre. I kam shumë qef, vërtet, dhe ndjej edhe se çfarë impakti ato krijojnë me trupin tim, me qenien time. I kam pas qef vogël, është e vërtetë. Ma di një shoqe ime që ka qenë në klasë me mua që fëmi thot, ti që në klasë në 4, në ke thonë, do shkoja shtetit, se do vishem bukur, do ble gjëra, do bë këshu, dhe ashtu ndodhi në fakt, janë ndolla vetes edhe atëherë kur s'mendoj që të shkonte njëri për studime jashtë shtetit. Por bijuteria vërtet është një gjë që... Ka feminitet, po, ka klasë, ka feminitet, ka... Për kujdesje ndaj, tregon që dikush për kujdeset ndaj vetes. Është bijuteria me të shkuar, do me thënë, mund të mbaj kushdo një bijuteri, unë i them për shumë këtyre të mëdhave, ju them ekstra large, se edhe më kombinojnë me përmasat, dhe them që e të rejshë vëmëndjen nga diçka tjetër dhe mbaj bijuteri të mëdha. Po në fakt, a mund të mbajet një biju nësa ajo nuk të shkon, po vetëm se thjesht është trend, është mod, ka feminilitet, apo mund të mësohesh me ta? Nuk e di, por mendoj që në qoftë se thash që unë bijuteria gjen një impakt me trupin tim. Në qoftë se dikujt i shkon, unë jam shumë e prirur që t'ja pranoj të tjerëve. Nga që vetë kam pa kufi dashurinë ndaj kësaj gjëje. Shkojmë sa të bukura këto perlat. Na pëlqejnë shumë këto perlat, ne mos na nxirrni më nga këto. Parisi është sigurisht për të gjithë Parisi është Paris. Dhe, por për mua që ajo që është bërë tashmë vajza ime është franceze, ka një konotacion tjetër. Sigurisht është vendi i vlerave artistike, i filozofike, i ku di unë, i gjithë mrekullive të botës. E vizitoj shpesh. Sigurisht është bukur të jesh në Francë, përgjithsisht. Për më tepër kur ke edhe marrëdhënie që njeh njerëzit, francezët janë njerëz shumë të mirë. Unë kam përshtypjen që në një sistem të izoluar ku pavarësisht dëshirës për të parë në perëndim se çfarë ndodh, nuk ekziston mundësia. Njerëzit kanë njohur vendet nëpërmjet të vetmes mënyrë komunikimi për kohën, siç ishte libri. Me metodat, kush donte të mësonte gjuhën, për shembull në Korçë, ka shumë që e din Parisin vetëm nga mozheja, kanë mësuar atëherë metodat me të cilën studioi frëngjishtë. Ose historia e monumenteve, historia e veprave të artit nëpërmjet librave. Është një thesar. Unë vazhdimisht marr shembull studentëve, detaje nga Parisi, ato që unë sa herë shkoj i vërej, janë shumë të zakonshme në dukje, për shembull ornamentimi që ndodh që kanë balkonet e kateve, përgjithsisht janë 3 kate, 4 kate pallatet në Paris. Dhe balkonet nuk i kanë asnjëherë ornamentet njësoj njëri kat me tjetrin. Dhe unë gjithmonë i ri shoh, i them studentëve, dini pse është ashtu, sepse ai arkitekti ka dashur t'i thotë tërë të mirat, e bota e brendshme e tij nuk më mjaftoi me ai se po bëj ca kangjella dhe kaq. Po pa fund, ornamente, detaje, për kujdesje, dashuri, dhe më shumë se kudo në Paris t'i kupton që e bukra bëhet dhe e mira bëhet me dashuri. Çdo gjë që mund të realizojë njeriu, po besoj në të, po futi dashurinë në të, bëhet e mirë. E kujtoni ju vizitën e parë atje, për shembull, nëse ju kishit dëgjuar apo lexuar për kullën e Eiffel.
A ju duke herë në parë, si kur e kishtë parë dhe kushët disa herë tjera? Vizita i me parë ka qenë në 92 në Paris, kam pas një koncert me Inva Mullën, atje dhe kam denjur gjatë edhe aty tre javë, sepse dhe koncerti, po dhe pasaj dëshira për të vizituar, kam qenë miket në shpinë e Invës, dhe vërtet, ishin shumë gjëra që vetëm problemi ishte që i prek një me dorë, po për të njojtur i njih një. Ndërkohë që flisni për këtë lidhje kaq të ngushtë, duket sikur Parisi mund të ishte, siç ka thënë Marku, qyteti më i bukur në botë është ai ku njeriu uron i lumtur. Mund të ishte një atë dytë. Kam përshtypjen që vetëm aty mund të jetoni po aq sa jetoni në Shqipëri. Jo. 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 Cili është një qytet tjetër? Aty ajo për të jetuar, jo vetëm në Shqipëri. Vetëm në Shqipëri? Për angazhimin që keni, për pozicionin që keni, për ndoshta thell duhet të jetë kjo. Por unë me familjen kam pasur rast të jetoj edhe në Amerikë, kemi qenë së bashku atje edhe në Paris. Kështu dhe ndoshta është kjo që kur rritesh, kur dhe personalitetin e rrit në një vend, për mua ka qenë e vështirë që ta rifilloj jetën. Për mua nuk mendoj që kjo duhet të jetë për të gjithë. Shumë e kanë bërë dhe sikur nuk keni qeft merrni përsi për rreziqe, rishqe. Ndoshta mund të jetë edhe kjo. Ndoshta. Fakti që do nisësh një gjë të re nga fillimi, ndoshta. Ka pritshmëri të veta pozitive, po edhe negative. Sigurisht. Un nuk e kam përballuar. Domethënë nuk kam menduar kurrë që mundet të ikë nga Shqipëria. Me shumë probleme këtu, pa diskutim, jo se këtu e kam jetën kaq të këndshme, është si gjithë shqiptarët me problemet, me skinitetet, me gjëra të vogla, të pabukura. Kupton, por që, ja që ti më the mua që të njofin zyshnora. Se merë do të kaj shpejt, ja. Diku tjetër. Ja, nuk e kam bërdat. Si është një ditë... Falë, ka qenë dhe kjo dëshira për të kontribuar këtu. Brënda, kanë qenë të dyja paralel. Për t'i dhëndit shka, atë që keni ta transmetoni diku tjetër, tek një brez më i ri. Exakt, kjo ka qenë. Si është një ditë? Pash njerë që kishit një korektes ushtarake në orare, çka duket si realitet tjetër për artistët, po si nis një ditë në mëngjes? Ço është herë të mëngjes? Unë, bashkë me shoqet e mia të brezit, në moshën 11 vjeç kemi filluar të studiojmë pianon në orën 5 të mëngjesit. Po komshin zyshnore? Po ne s'kemi pas pianon në shtëpi. Okay. Kështu që shkonim në shkollë, atje zjeshim kush ta kapte pianon i pari e ku ta dilën dhe mua kjo gjë më ka zgjatur dhe në moshën 31 vjeç. Ndonë se isha nën me fëmije ku ta dilën, qelsat e shkollës i kam pas vetë dhe kam filluar studimin në orën 5:30 pasaj më vonë të mëngjesit. Kështu që dikur im shoqi thonte që jam martuar me kooperativiste, e tregonte shumë bukur këtë që u ngrihesha shumë e devotshme për tikur për të studiuar, gjë të cilën e kam edhe sot. Zgjohesh edhe sot. Po, edhe sigurt të flen në orën 4, në orën 5 jam është për stil. Në këmbë është bioritmi im i brendshëm i tillë që un fle shumë pak dhe pjesa tjetër është disiplinë ushtarake artistike. Jeni me teorinë e Omar Kajamit, i mbajmë sytë sa më shumë tjetë mundur hapur, sepse do vi një moment që do t'i mbyllim edhe zë japim do të më. Exakt. Do të shikosh sa më shumë, sa më gjatë. Duhet jetoj. Do t'jetosh. Dhe në fakt, kure do jetën edhe jetat mërë me të mira, keni vënë re për shumë të moshuarit thonë, mos u ankoni për ekonomi, mos thoni skam, se skam të vjen. Se skam ja vjen. Dhe kam përshtypjen që një njeri që e do jetën, edhe jeta e merr me të mira. Pavarësisht problemeve, në fund-fundit nuk do kishte dinamik jeta nëse do ishte vetëm e bukur dhe s'do kishte të problemet e veta. Ju ka marr jeta me të mirë? Unë mendoj që po. Unë çdo nat falenderoj Zotin. Kam një familje të shëndetshme. Ecim pak me imazhin e fundit që duhet të jetë imazhi i familjes, kam përshtypjen, nuk është familja juaj, është siluet familje. Për të treguar raportin që krijohet aty, mënyrën se si një grua që menaxhon pafundësisht gjërat e tjera jashtë shtëpisë, duhet menaxhoj edhe atë kasollën e vet vogël, ose kështjellën e vet madhe, të mbushur me dashuri. Ashtu. Familja për mua ka qenë gjithmonë dhe është shumë e shenjtë.
Un kam një djalë i cili është i martuar dhe jam gjyshe, kështu që e gjithë dita ime është ndarë në kështu në pjesë-pjesë, është pjesa kur unë e kam për vete, pjesa kur unë kam për studentët, përgjithsisht para ditja, pasaj është familja, janë nipi, mbesa, nusja, djali, i mshoq, pa diskutim që është i pari, dhe kështu që i shërbej me shumë devotshmëri. Pse është i pari? Thuhet shpeshherë që pas mëmësis, pra pas të bërit prindër, ndryshojnë prioritetet, unë gjithmonë e kam konsideruar si një vendim egoist, pse duhet të ndryshojnë prioritetet në fund-fundit, njeriu do pleqëroj me partnerin e vet, jo me fëmijën i cili do shkojë të shohë një jetë tjetër, po më bëri përshtypje që thatë është i pari. Është i pari sepse e para punës përgjithsisht kështu ka qenë raporti i vendosur në familjen tonë, kupton? Nga unë. Mhm. Prej meje. Kështu që kam vlerësuar vlerat e tim shoqi, së pari vlerat humane të ti, pastaj ato artistike dhe intelektuale, kështu që kam përfituar shumë prej ti dhe vlerësoj këtë gjë, sigurisht në muzikantët kemi gjuhën tonë të përbashkët që është internacionale, po kemi edhe një mangësi, si më thënë, jemi një dimensional në një farë mënyrë, sepse duke i qënë se të bëhesh artist dhe muzikant duen orë pa fund pune, kemi lënë pas dore gjithmonë këtë. Kështu që unë kam pasur fatin që këtë lloj mangësie të një kulture jashtë muzikore ta marë për mes bashkëshortit tim. Duhet jetë një kohësisht e thjesht dhe e vështirë të bashkëjetojnë artistët bashkë. E para se mund të kenë sens kritik profesional, egoizma, sepse janë egoizma. Absolutisht, po, është e vështirë, por një mendje e kthjellët e cila ditë i vlerësoj, ti vërë në tavolin vështirësitë dhe vlerat, në rastin tim unë bëra zgjedhjen dhe jam shumë e sigurt në një gjithë këtë që thash. Sot ka një ndërgjegjësim që nëse një fëmijë nuk bëhet dot artist i madh, nuk ka asgjë të keqe nëse mëson kitarën, të luaj me shokët në ekskursion, apo mëson pianon, pavarësisht se nuk do shkëlqej. Pra ka një lloj ndërgjegjësimi të prindërve që për të mësuar fëmijëve, pastaj kush ecën më shumë, akoma dhe më mirë. Ju artistët pa paragjykime, dhe këtu nuk jam duke folur për ju konkretisht, por në përgjithësi, e keni nxitur trashëgimin artistike. Pra artistët përgjithësi duan që fëmijët e tyre të bëhen, nëse s'bën artist. Po dhe të mjekët është e njëjta gjë. Edhe tek juristët është e njëjta gjë. Po nuk është pak egoizëm për të vendosur ose për të orientuar. Jo, unë nuk mendoj që është orientim. Sigurisht një fëmijë që rritet në familje mjekësh, ku është një mjek, detyrimisht do vinë problemet e punës vinë në familje. Atë kur ulen familjarët njerëzit në tavolin, më ndodhi kjo bëra, këtë bëra, kështu që dashur pa dashur rritet me këtë lloj ndjesie. Kjo gjë ndodh edhe me artin. Nuk, sidomos sot, ka hikur koha që ti thuash fëmis do bëhesh ti pianist. Unë, djalin tim kam pas dëshirë ta bëj pianist. Dëshirën e ke patur? Po, kam pas dëshirë për faktin sepse thonja, e vetë një arsye e fort ka qenë kjo, se pianua është një instrument që do mashkull, në fakt. është një instrument i madh, që do energji, që do kapacitet, që do shumë, pavarësisht se tek ne janë më shumë femra. Femra, se sa duhet të thoja. Po jo, në bot janë meshkull. Instrument i pianos është për... Bile edhe një femër, kur është pianiste, thonë, luan si mashkull, këpton, sepse aty është tamam instrument i pianos. Dhe dëshira ka qenë kjo, që të bëhe një pianist. Mirë po nuk arrita do të binja djalin tim. A i studioj 12 vjetë piano, luam piano sot, më thotë shumë falemderit për atë gjë. Nuk kam një aftësi ekstra sot. Po, e kam në plus. Dhe zgjodhi atë që desh, pasaj të zgjithë nga, përsërit zgjodhi nga jati. Dhe thënë, ajo që unë, imponimi im nuk funksionoj. Aq më tepër në këto, pas këtyre, në këto 25 vjetë, fëmit vjen mësojnë, por që nuk është detyrimisht. Keni ko, keni gjyshe, mund të trashëgonit e nipri. Po përpiqem, po jo duke... Jo duke jo imponuar. Jo. E mora atë mësim nga djalim që nuk duhet imponohem.
Muzika është një gjë që duket sikur i bën njerëzit më jo më të mirë në kuptimin e performancës së tyre jetësore, po sikur i zbut, sikur konfliktet i kalojnë më tepër pozitivitet. Edhe një njerëz që nuk e ka muzikën profesionin e jetës së tij, por që dëgjon muzikë, ushqehet me muzikë. Sigurisht, muzika është ajo që është një element shumë I rëndësishëm, madje sot në të gjitha këto traktatet e fundit që janë për shtatzanin e kutadion, metodat e fundit që janë për të rejat që ngelen shtatzan, është ushqimi muzikor që duhet japim bebes që në fetus. Kështu që ndikon jashtëzakonisht mirë, qoftë në shumë aspekte në fakt, thonë që dhe shkencërisht është e provuar që njerëzit që merren me muzikë, sidomos pianistët, kanë shumë pak shanse që të merren, të vuajnë nga Alzheimer. Kupton, ka një zhvillim tjetër të trurit, përsa I përket zhvillimit. Ana tjetër është shpirtërore, të bën shumë më të ndjeshëm, të bën shumë më të jesh shumë pranë një njeriu që vuan. Në 7 minutat e fundit të bisedës, unë do doja të përqendroheshim pak te filtrat. Keni kaluar, unë nisa sepse kështu nisa bisedën dhe kështu do dua ta mbyllim. Keni kaluar pafundësisht student 90 pianist janë që mbajnë firmën time. Dhe njihni dhe njihni sistemin e filtrit sigurisht, mënyrës për të ardhur një herë deri tek faza për të qenë student, pastaj se sa studenti mirë ose I keq është edhe pak çështë përpjekjesh individuale të dikujt në raport me ambicjet. Por fakti që pompohet sot që arti është shumë I bukur, të ushqen shpirtërisht, po me të ti nuk mund të jetosh ose nuk mund të mbijetosh, nëse ti do bësh artist, do duhet kesh patjetër edhe një gjë tjetër ekstra që të jetosh në këtë vend dhe pastaj këtë ta përdorësh si pasion. Duket si mungesë promocioni dhe ndoshta kjo vjen edhe nga mungesa e vëmendjes. Ne folëm pak më përpara për vëmendjen që kishte shteti dikur ndaj artistëve dhe ndjeshmërinë që ka sot. A është një ndjeshmëri? Jo, nuk është e njëjta ndjeshmëri. Sigurisht që Shqipëria atëherë ishte një shtet I cili funksiononte në të tëra dimensionet e veta, në atë kuadrat ku ishte vendosur, funksiononin gjitha, kështu që kishte një planifikim tërësor, ishte gjithçka e mirë menaxhuar në mënyrën e vet që është shumë e kritikueshme. Patjetër. Pa diskutim. Sot Shqipëria kalon një periudhë, një tranzicion që për mua ishte tepër I gjatë, çerek shekulli më duket shumë. Duket sikur s'po mbaron akoma. Dhe duket sikur s'po mbaron, ende dhe janë prishur shumë struktura, nuk funksionojnë më shumë struktura, të cilat duke fokusuar drejt artit, unë mendoj që do t'i bënin shumë mirë vendit ton. Së pari, ne, ky popull ka nevojë shumë për kulturë. Shumë nevojë për kulturë. Është një shoqëri e cila 70% ka qenë fshat deri 20 vjet përpara. Fshati I cili ka ardhur këtu dhe hyri pa u përgatitur në për ndryshimet e mëdha. Dhe në këtë sens u braktisën shumë qendra kulturore të cilat ishin të përhapura anë mban vendit. Më kupton? Kështu që u mbyllën shkolla muzike. Sigurisht mund të bëhet një planifikim dhe ka forma të tjera në të cilat shteti mund t'i përdori për t'i dërguar njerëzit me t'i mbarove shkollën, mund të shkosh të punosh 5 vjet në një qytet ose në një fshat tjetër. Pasi dikur, nëse nuk vinte dot fshati në qytet, shkolla ishte atje, qendra e kulturës ishte atje. Sigurisht, shkonin atje, kështu që në këtë sens janë mbyllur vende pune, janë mbyllur kështu dhe ka një lloj të drejtë studentët që janë pak skeptik ose janë pak jo shumë të dhënë për të studuar. Megjithse unë kur nuk do t'i justifikonja me këtë lloj logjike, sepse një fëmijë që fillon që në moshën 6 vjeç të mësoj një instrument, unë mendoj që ai pas 15 vjetësh shkollë ai bëhet pjesë e trupit dhe nuk duhet më të viret në pikpyetje duhet të studioj apo nuk duhet të studioj. Me gjithatë kemi gjenit, kemi të talentuar, kemi punëtorët, ata që ndoshta mund punojnë shumë të tepër se sa, falni, dy kategoritë para, por nuk kanë të njëjtat rezultate. Nuk ka vend për të gjithë. Nuk ka. Për të dalë mbi ujë. Po sigurisht, është normal.
jo të gjithë mund t'jen, do të bëhen koncertist, po gjithsesi është më mirë të studioj të jetë një artist, sepse diçka I ka shtuar vlera vetes, dhe pasaj mund të zgjedhë një profesion tjetër. Gjithsesi ajo ndahet në shkollën e mesme. Sepse ti titullin pianiste merr kur mbaron një shkollë të lartë, nuk e merr kur mbaron një shkollë liceun. Kështu që atëherë duhet të jetë shumë mirë e përcaktuar e ardhmja e një të riu. Ju vetë jeni për ata që dalin mbi ujë, apo për ata që e gjenin impenjim. Mund të punosh ku në orkestër, në band, mund të dalësh në klubet e natës për të bërë cover artistësh të mëdhenj, domethënë nuk mbetesh pa ushqyer, po pastaj nuk je më pianist. Jo se si je më pianist, po ti je pianist I atij zhanri, I asaj pune që merresh. Jo të gjithë përgatiten për të dalë solistë, por ti mund të jesh një mësues shumë I mirë dhe të nxjerrësh një pianist shumë të mirë nesër. E rëndësishme është se sa përkushtim ti ke ndaj profesionit. Sigurisht, përballë saj duhet të kesh përkushtimin e pedagogut. Me sa nga këta 90 mbani lidhje? Mund të them me 89. Vërtet? Po. Se të fundit e keni akoma proces. Po. Po. Ju gjen, ju shkruan, ju marrin. Të gjithë. Në ditët e festave, vit I ri, Pashkët, Krishtlindje, Çarian, në familje bëjmë thurem proverba ndaj me se filloj të kthej mesazhe ku në Amerikë, në Gjermani, në Francë, në Japoni, në gjitha ndek nga janë studentët që më dërgojnë mesazhe dhe urime dhe kështu me të gjithë ruaj, po absolutisht. Kjo është kënaqësia e të qenit pedagogi vetëm përballë një studenti të vetëm dhe kundërta. Eksakt. Sepse aty ju nuk keni pse tregoni preferenca të veçanta, nuk keni 20 student dhe mbani më afër 2 apo 3 prej tyre, por gjithë secili ka pjesën e vet tek unë. Absolutisht. Edhe ai që ka mbaruar 33 vjet përpara. Zoja Nora, unë ju falenderoj shumë që ju keni qenë këtu pasdite me ne. Faleminderit ju. Në përgjithësi, ju artistët jeni mësuar që të flisni me vepra dhe jo me fjalë, kështu që është e rrallë kur ju dëgjoni të flisni. Ju falenderoj. Faleminderit shumë edhe ju për këtë. Do të themi pas pak në studio do të vazhdojmë të flasim për muzikën. Ai është konsideruar, mbahet mend më shumë se mbahet më pa diskutim për këngët, për muzikën, për gjithçka, po sa herë që kujtohet emri I tij, nuk e di pse bëhet një asociacion dhe një lidhje me qëndrimin e tij stoik, të cilin e diktonte edhe koha. Pas pak me ne në studio do të jetë zoti Luan Zhegu.